kundër koordinimit me këtë njeriu i cili është në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është i kërkuar nga ligji i Republikës Kosovës dhe kundër njeriu nga i cili janë rrahur policët e Kosovës, janë djegur shumë automjetet të Republikës tonë, të policisë tonë dhe kundër atij i cili po thuaj se është në sytë të gjithë neve dhe bashkisë evropiane fajtori kryesor për gjithë këtë çështën që në veri ka ndodhur në konceptin e sigurisë, se kemi edhe na faje pse është situata e tillë. Po jo vetëm kjo, është edhe koordinimi kundër gënjeshtrës vetëvendosjes se kur nuk do të koordinohen, nuk do të jenë koalicion me listën serbe dhe kundër këtij formësimi të cilën e zbuluam përmes përgjimeve të cilat dolën ose incizimeve të cilat dolën në shesh. Nuk është e mundshme që vetëm Moza Kusari Lila e ta bëjë. Për çka janë bë ato bashkëndime për projekt ligje të ndryshme? Kush e bën me Mimozën bashkëbisedimin për këto çështje? E bën zoti Kurti, për arsye se ai sjell projekt ligjet në kuvend. Domthon as zoti nuk beson që Kurti nuk e ka ditë. Prandaj Kurti është absolutisht në diuni të çdo gjëje që është bërë këtu. Dhe kjo e ka sjell këtë situatë të sotit, të cilën do ta shihni në manifestimin e sotëm që do ta bëjmë në orën 18. Është patjetër Kurti, sepse Kurti vetë ka thonë në ato protestat më hershme që ishin në veri që Rakiçi po punon shumë mirë, kryetari i listës serbe dhe po mundohet që ti menaxhoj protestat, nëse ju kujtohet kjo deklaratë e tij. Prandaj këto shqyrtojnë këta trit, këto fore, së mundet me nëjshit mo, ka përfundu çdo gjë. Kurti është në bashkëndim total për çdo gjë, për ligjin, për pagat të cilin e pamë në mbrëmje vonë e solle dhe për gjitha tjerat me listën serbe, përmes Mimoza Kusari Lilës.